Gjemati ndëruar, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bëri betimin në Akabe të parën dhe të ditin me ansaret e Mekës, me ansaret e Medinës, atëherë vetëm si ju hap rruga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve ti për ta formuar një shtet në Medinë. Vetëm si ju hap rruga për ta formuar një shtet ose për me qenë më i lirë me thirë në fejnë Allahu subhanu e thale. Kjo ka ndodh ka vitet e 12 dhe 13 të pejgamberllëkut. Do me thonë, njëherë ka bo marveshën e parë në Akabe, që e përmendëm që gjindët në Mina, pastaj vitin e 13 të pejgamberllëkut e ka bo marveshën e ditë në Akabe me ansalët e Mekës, ato kanë qenë Eus dhe Khazreq. Pastaj kër i ka vlasru për mështam, ka thonë ju jeni ansarte e Medinës. Të ndërë se vlasër, sot e kemi si temë, si ligjerat hijrejti. Se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka udhëtu ose ka bon hijret prej Mekës në Medinë. Mirë po para kësaj, shumë sahabe dhe shumë njerës me familje, dikush vetë, kanë bon hijret prej Mekës në Medinë. Unë i kam nda disa shembuj se i përket hijretit para se të bën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hijret. Shembulli i parë është Ebu Seleme radhiyallahu anhu. Ki ka bën hijret një vjet para se të bën hijret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirpo transmeton Ibnu Ishaq, transmeton Ibnu Ishaqu historian që e ka përmlejt historinë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kër e ka vendosë Ebu Selemja ban hijret prej Mekës Medine me bashortën e vetë dhe me djalin e vetë, ka nardhë familja e bashortës, familje e gruas, dhe i kanë thonë, o zotri, ti nuk ke drejt ta marsh motrën tonë Medine. Ka thonë, pse është grua ime? Jo. Pse kanë qenë mushrik, do me thonë, i kanë di që Ebu Selemja është musliman dhe hijretin e ban për shkak të islamit edhe për asgjë tjetër. Ja kanë marrë gruan, familje e gruas. Atëherë këta familje e Ebu Selemës janë kërcënu. Kanë thonë, nëse ju e merrni gruan e Ebu Selemës, atëherë në djalin nuk ja u lam juve, nuk e lam djalin me nanën e vetë. Por nëse lam me babën e vetë, as me babën, as me nanën, ka me mbet me familjen e burit. Do me thonë, shifet është, këtë mund mi kështu ta argumentojmë edhe para jush për me marmë si mund dhe ju. Të ne, për shembo, kur dodhë problemin dërmet burit dhe grujës, mësë pa ku ata hekin. Nëse vjen puna dërmet grujës dhe burit, ka me të lanë, s'ka me të lanë, talak, jo sot, mos hajde, hajde. Kush hek më shumë ti? Familja. Në këtë rast, nuk ka pas problem buri me gruan e vetë. Ama familja kur të bën problem, atëherë kush hek? Prap hek, buri, gruja, fëmija dhe kritift. Në këtë rast ka hek më shumë ti fëmija. As me bap, as me nan. Pse? Familje e gruës nuk e lonë gruën me bon hijret me burin, buri e ka vendosë për shkak fejs me bon hijret, fëmijën e merë familje e burit, gruën e merë familje e gruës, Ebu Selemi, radhiyallahu anhu, bon hijret në Medine. Mirë po, përmendet se këtu ka qenë një rast shumë interesant, kur gruaja e Ebu Selemës del me ke edhe shpër ditë qanë, del me një kodër, e shohë njërzit kalë, njërzit e mërzitur, dhe më thonë, pa kurajo për jetë, duke qajtë për ditë për djallin e vetë. Atër njëri prej mekelive, i zbutë të zemra me i zbutë të zemra kure shef nanën e këti djallit, ose gruan e Buselemës, dhe intervenon të Mekës, të mushrik të Mekës, thotë, turp në qoftë. E kemi lonë pa djallë, e kemi lonë pa burë,
tani shëm në çkon se shumë është duke u mërzit dhe është marrë dhe është keq kur dëgjojnë të gjithë arabët tjerë se çfarë gabimi dhe çfarë problemi kemi bënë. Atër i thonë gruas e Buselemës, e je e lira, e shkon e merë djallin e vetë dhe ufton për në Medinë dhe shkon të buri i saj e Buselemë radiallahu anhu. Kjo shembulli parë se i përket hijretit para se të bën hijret për nga meri sallallahu azem. Shembulli ditë Suhejbe Rumi radiallahu anhu ki ka qenë fukara shumë. E kam një histori për Suhejbe Rumin kur është martu me Khifën alejha selam ose radiallahu anha. Suhejbe Rumi është shpërngull prej vendeve që kanë qenë nën ushtrinë romake në Mekë dhe ka pranu islamin, mirë po shumë fukara. Ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi selam mu martu. Mirë po para kësaj ka qenë një grua shumë e ndershme dhe shumë pasanike me emrin Khifa. Khifa radiallahu anha. Ate kanë kërku shumë mbretër, shumë pasanik, mirë po s'ka pranu. Ka thonë unë e du një musliman, një musliman të ndershëm, sinqert. Edhe atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vendos ta marton Khifën me Suhejbin. Mirë po, Suhejbi pa pasani, nuk ka pasuni, ku me marë pasuni? Pa meher, ku me marë meher mi dhanë? Askund. Atër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë Khifës, a ke mundësi ti të japësh borç e ki të jep meherin? Thotë, nuk ka problem, ja Rasulullah. Thotë, a ka mundësi pastaj, i thotë pejgamberi sallallahu alaihi Suhejbet, mele që e në shtëpi të ndë, ja Rasul Allah, i thot Suhejbet, e, dimbe që unë s'kam shpi, unë flenë gjami. Du me thonë, s'kam mundësi. Ku me fletë, ku me që? Atëherë, për nga mesan, i thot Khifës, mele në shtëpi të ndë, Khifa, radiallahu anha, e merë Suhejbin në shtëpi në vetë. Kjo një para histori për Suhejbin, të dëshë vëzër Suhejbin, du me thonë, njëherë ka bon hijret, Suhejbe Rumi, Suhejbi nga Roma ose nga shteti Romak i atëhershëm. Mirë po, kure ka vendos ban hijret prej Mekës në Medine, ka ndalë mushrik të Mekës i ka ndalë, ka thonë jo. Pse mësë me bon hijret? Thonë ti kur ke ardhë prej vendit tante në Mekë, ke qenë fukara e para s'ke pas shpi, s'ke pas pasuria s'gja. Tash, kretë mirat i ke. Edhe nuk gëzon me bon hijret. Thot, a ka mundësi Suhejbe une këtë që ka të atë mira që i kam fitu, shpi e pasuri, Milane, Mekë, e me shku veç me teshat e mija në Medine? Ata i thonë, po. Dhe me thonë, shembulli mirë dhe në shëvdhezër. Njëriu kërë vendosë një qka për Allah, nuk e shef mu pasurin. Suhejbe e galon pasurin gretë për hirtë Allah, subhanu tala, dhe për me embrojt islamin fejnë e vetë dhe ka bon hijret në Medine. Shembulli i tret, janë marrë veshtë Omeri radiallahu anhu, Ajash ibn Ebi Rabia 2, edhe Hisham ibn El As 3. Të tre janë marrë veshtë me taku me një vend dhe me bon hijret. Mirë po mushrik të Mekës e jetojnë, endalin Hisham ibn Asin, endalin e blokojnë, thonë skati me shku. Pasi që Omeri radiallahu anhu, dhe i Ajash radiallahu anhu kanë bën hijret, kanë shku të Mekës deri në Medine edhe i kanë thonë Ajashit, o Ajash, njëri prej mushrikve Mekës e ka pas vla, edhe i thotë, o Ajash, di besa u ka mërzit nana në Mekët që ke ikti, ke bën hijret prej Mekës Medine dhe ajo ka bën beje, është betu. Ata kuptoni mirë që edhe mushrikët e Mekës kur janë betu, edhe betimin e kanë qënë në vend, ose e kanë pagu betimin me deve, me kurbana, kështu më radhë. Pse kanë qenë mushrikë,
edhe betimin edhe ata e kanë qunë vend. Dhe thot, në këtë rast, Ebu Gjehli thot, Ajashit, thot, nana jote e ka bo beje që nuk i krej flokt, hiç nuk i krej flokt, e para e dita dhe ka është betu që nuk hinër hije. E tash, kura shumë dzef më smi krej flokt, shumë keç del. Kjo fshin bula për gra. Nëse te gra tash, si krej flokt, krefta, pa krefta me shamis, se to, elhamdulillah. A më natë kohë s'ka pas shami. Në këtë kohë që jam duke fol, me kelit, dhe me thonë gratë e mushrim, kanë qenë të pambulluar, dhe me thonë pa hijab. Ka bo beje, thotë nona jote, që nuk i krej flokt, që me dal keq, do me thonë me të korit ti dhe dita që nuk hi nërhije. Ama në meke, mës me hi nërhije, duhet me qenë pak shumë buri fort dhe asgani fort që e donon në zeftin. Në meke, për shumë, o tash, nëse din djel, o 55 gratë. Aj, mës bala i te për 50 gratë. E tja, mundesh mës me hi nërhije. Në meke, në Medinë, të ndërëshëm, vlezër, gjemati ndërruar, pak lim, as 10 minuta nuk se gjumi. Unë jam duke folë në të nëzeftin e madhë. Që unë për vete kam tjene edhe në krit kohërat. Kuro edhe nëzeft edhe ma shumë nëzeft. Heshti sa të dush mundo me flejt, nuk se gjumi. Se djerë se të shkojnë. E para më ndërë kjo, nana e Ajashit ka thonë, unë e betom që nuk kam me hinë rije. Që me provoku në aspektin shpirtëror, Ajashin që në Medine edhe Ajashi i ka thonë mirë po Omeri radiallahu anhu e kam su i ka thonë o Ajash këto janë provokime veç ma bete asa i përket betimit në anajote mundet me paguit me Ramazane me diçka tjetër ja Ajash u kam rëzit edhe ka thonë kam u këthi mirë po Omeri radiallahu anhu ja ka thonë devën e vetë i ka thonë Ajash në dëgjo më vëmendje hip në devën time edhe në qofë se prej Medine në meke 500 km në qofë se ata thonë të ndrohemi, zbresim, të imo zbrit, se kanë me të bëndë diçka problem, po se devja ime është, du me thonë, e pregatitur, si ta hetoj si datën ikë vetë, më zbrit prej devës. Mirë po Ajashi duke ecë me Buxhehlin dhe tjerë, të Buxhehli thotë, o Ajash, a ka mundësi të ndrojmë devët, pak se devja ime u kalohë, dhe ku e di, ja pa një rrenë, dhe Ajashi ku zbrit prej devës, të e kapin e lidhin. E lidhin e mundojnë e tërturojnë dhe kërë e dërgojnë në meke e nxenin para meke live, para të gjithve edhe dhe thonë, kjo është renegat renegat dhe me thonë njëri që ka ikë prej një fejnë së fejnë tjetër si pas mushrikve ose prej mekes në Medinë dhe e kanë poshtërsu dhe me thonë me këthimin e ti atër nana e ti vetëm se atë betimin e nuk e ka qunë vend sepse nuk ka pas me nevoj me qunë vend sepse djali nuk ka këthi. Të ndrëshë vëzër, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ende nuk ka pas borç, nuk ju ka pa obligative me shku ose me bo hijret Medinë. Dhe më thonë, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem pa jardh vahji pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ai nuk e ka bo një punë. Nuk e ka qunë në vend do një punë pa jardh vahji, pa e mësu Allahu subhanahu wa ta'ala. Në këtë rast, mushrikët e Mekës janë të bu me një vend me emrin Darun Nedve, ose shtëpia e Nedves, ose parlamenti i Kurishitëve. Në atë vend ka prezentu si njerës vështë të përmende Ebu Gjehli, Gjubejri ibn Mut'im, Shejbe wa Utbe, që kanë me vdekë të atë din luftën e Bedrit, Ebu Sufjani, Ebu Lbakhtari, dhe Umeje ibn Khalef. Dhe këta janë të bu me vendosë diçka në lidhje me pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe në fund në këtë parlament të quajmë, këtë të bim ka ardhë dhe një njeri me mekër të bardhë i pa njohër plak ka ardhë i blisi shejtani si plak në ka njofti, kanë thonë prej nga dole ti thotë unë jam një misafir nga Nejdi tash
është Nejgjë është Riadi. Riadi dhe rrethina Riadi quhet Nejgjt. Për shembull gjendën Saudi. Se në atë kohë janë ndonë me vende, Nejgjti, Hijazi, e kështu me radhë. Për shembull Kasimi, Kasimi ka 3-4 qytete. Thot unë jam nga Nejgjti dhe kam dëgju se keni me pas mledhje, mledhje keni me pas për atë Muhammedin dhe kam marrë dhe unë me ndihmu. Dhe ata dykush prej tyre vendos, mendon, jep propozim që me mbill burg. Dykush prej tyre jep propozim që me marrë Muhammedin a.s. me familjen krejt me përjashtu prej Mekës, ku të do në qëkan. Mirë po iblisi që po i përqen këto. Thot a ka mundësi une me dhonë një mendim edhe pse jam i huj. Ata thonë urdhno. Thot une mendoj që as e para se dita nuk jam mirë. Se edhe me shtin burg, me fut burg, Muhammedin a.s. maj prap prej burgit ka me folj, ka me dhonë davet, ka me tregu ders dhe ligjerata dhe njerëzit do të kthehen në fejnë e ti. Qka me bon, ka thonë unë mendoj që më mirë me likvidu me evra. Edhe kanë vendos mushrik të Mekës me evra ose me likvidu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë pa Allahu dhe lëshanu në përmet vahit, në përmet Gjibrilit të tregon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se sante mos gabo me flet në shtratin tënd, por të urdhnoj dhe të obligoj me bon hijret prej Mekës në Medine. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon dhe i tregon Ebu Bekrit, i thotë o Ebu Bekr, sante banu gati, sepse kina më thu. Ebu Bekri thotë edhe unë kam ardhë me ti, i thotë pejgamberi, po shumë gëzohet dhe i bon qefi pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka zgjedhë Ebu Bekrin shok të rrugës. Në më thonë, është punë e madhe, që e mëllë tash qefa, me të marrë një kryetar shtetin një javë, ka ka ato vizita zyrtare, me të marrë me veti. O qefi me kryetarin në kumec. E para më ndoje, pejgamberi me ecë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Veç ata dyja, Ebu Bekri dhe, ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri radiallahu anhu. Ebu Bekri dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë organizu mirë devet e forta dhe kanë dalë. Kur kanë dalë prej shtëpije, në shtëpi e kalon Aliun radiallahu anhu. Aliun radiallahu anhu i ka thonë mos lëvizë dhe mos dil nga shtëpia jashtë. Mirë po Alia nuk është frigu. Alia djali i ri ama asgan. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ditë që Alis nuk guxon mi bazhja. Edhe pse është musliman nuk ka guxuar me prej Aliun, duke e pas parasysh Aliu djali e Ebu Talibit, nipi Hamzës e kështu me radhë. I dhe janë frigu, Aliun po në fund fundit edhe i ri. Po që e mas 20 vjetë. Edhe tash me rejt, me masakru, me i bon problem Aliut ka qenë turp. Jo rasisht, për jëmësa me kalon Aliun në shtratin e vetë. Dhe janë nisë. Mirë po për jëmësa nuk është nisë direkt për Medine, është nisë në rrugën e Jemenit. është nisë për nga meri sallallahu aleyhi sallam në rrugën e Jemenit. Të ndarë shëmë dhazër, Allahu Gjereshanu thotë, wa idh jem kuru bike ledhine keferu, kur mundohen me të bon kurtha probleme, ata që kanë bon kufër dhe nuk kanë besu, li ju thbitu ka ju këtulu ka ju hrigjuk, që ata nëse kanë vendosë me të bon problem, ose me të vra, ose me të nëzirë prej vendit tëndë, për wa jem kuru në jem kuru Allah, ata mundohen me bon kurthe, mirë po Allahu Gjereshanu ja ban kurthet më mirë, wallahu khairul makirin, sepse Allahu kurthet i bën më mirë. Mirë po, nuk është cilësi dhe sifati Allahut me qenë kurthaxhi, me bën kurtha. Mirë po Allahu Gjereshanu shumë bukur thotë këtu. Në qoftë se mundoheni ju me bën kurtha, unë kam i bloku kurthat e juaja, sepse unë kurthat më mirë di mi bën. Do më thonë, mushrikët e Mekës janë mundu me i bën kurth, për me likvidu, për me vra. Mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke pas parasysh që ka ditë vahin e mbron Allahu subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pasi që del nga shtëpia e vet Ali Aliun radiallahu anhu, mirë po kur del nga shtëpia, mushrikët vetëm se kanë ardhur Ebu Lehebi, Ebu Gjehli, Umeje, Ibn Khalef e kështu më radh. Atëherë Allahu Gjereshanu e obligon për mështëm thot merë dhej ose nga shkretina zalë tim edhe gjuja
ja u ka gjujt mushrikëve Mekës, ata nuk e kanë bë. Kjo që po e tham nuk është mohabet, por argumentohet me Kur'an. Allahu dhe lëshanu thot: "Wa ja'alna min bayni aydihim saddan." Ndërmet ose para mushrikëve të Mekës kemi venduar perde ose pengesë që ata mos ta shohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. "Wa min khalfihim saddan." Edhe mbrapa mushrikëve kemi venduar pengesë, perde që mos ta shohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. "Fa aghshaynahum." Dhe i kemi bllokuar që ata mos shohin, "fa hum la yubsirun." Dhe ata nuk e kanë pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për sa mos nis Ali radhiyallahu anhu shtratin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këta kanë prit deri në mëngjes. Kur vjen shejtani thotë, "Çka jeni duke bën?" Thotë, "Jemi duke prit Muhamedit kur del për shtëpi." Thotë, "Muhamedi ka dalë prej mbram, por ju se keni pa." "Si be se kemi pa?" Po ka dalë shejtani, mëson këtu. Thotë, "Ka dalë, ka shku." Po kur i vin derës del Aliu, thotë, "Ku Muhamedi?" Thotë, "Valla nuk e di." Thot, "Po, pse ti këtu?" Thot, "Mu më kalon të shpia vet, nuk e di kuan. As pak nuk e di se as gjan nuk më ka tregu." Atër vazhdan për nga meri sallallahu aleyhi vësallem me të 14 ose me 12-13 i vin shtator. Me 12-13 shtator të vitit 622. Me 27 safer i vin në vitit 14 të pejgamberit Allahut. Më thon këto ata datat që ne në fund fundit nuk e kemi fars mi mat mirë, po pasi që janë libër un po i përmendi. Do të thon 12 ose 13 shtator të vitit 622 pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka nisë hijret. Prej Mekës është nisur për në Medinë. Do të thon si e përmenda e ka marr rrugën për në Yemen që ti ik. Që njerëzit më thon ka nisë më thon për në Yemen. Edhe ato nisën ka e meni, ndërsa për mësëm që limi ti ka qenë me shku. Mirë po, duke ecë, e hetojnë që për nga mesër Allah, a.s. dhe Ebu Bekri, hetojnë që mushrikët janë afër, atër i shkojnë në gharë thaur, ose shpella thaur. Te kodre e quajtur me emrin Gjebelu Nur. Kodre e nurit, du me thonë, kodre e dritës, ndërsa në atë kodër është një shpellë që quhet shpella thaur. Aty është mshef pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirpo kur kanë arritur për me një shpellë, Ebu Bekri e ka ndalë, ka thonë, "Ja Rasulullah, nuk ka ti me hit, hi unë ta shoh një herë, ta pastroj mos ka diçka." Ka hi e ka pastru, pastaj i ka thonë për zë murdno. Kur kanë hi shpellë Ebu Bekri radhiyallahu anhu, nga që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë është lodh, e ka vendu kokën e beslam në gjoksin e ka marrë, do me thonë kogën, mësëm i ka thonë flentin në gjoksin tim. Mirë po, pa prit mas, e ka fshon një akrep. E ka fshon një akrep e bubekrin, mirë po e bubekrin që mos t'ja që nëzirë gjumin për nga meri sallallahu alaihi nuk ka levis. Nuk ka levis as pak, mirë po nga dhimta loti i del. Se në qofse kamën se levis, loti se në nalë, ai nuk kanë siri, kanë zemra. Edhe loti kër i bjen fitir për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Atër i delgjumi i thot për nga mësëm e bëve, qka më puna? Thot, asë gjanë, zhof ne, jo, e thot, atë diqka. Thot, më kafshoj një akrep. Ku, ja të regon vendin për nga mësëm e prejk me gjun gishtin e vetë dhe e prejk atë vendin dhe me automatizëm shërohet e bubekri radhiyallahu. Këto kanë qenë do me thonë mucizët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të dashur vëllezër, kur janë afruar mushrikët e Mekës afër shpellës, ka filluar e bubekri të frigohet. Allahu dhe lëshanu i jazbret në Kur'an i thotë mos u frigo, se për mësëm i thotë e bubekri mos u frigo, se nuk jemi veç në di, se Allah është me ne, Allah është i treti, nuk jemi veç në di këto, e kemi Allahu subhanahu wa ta'ala. Të ndeshë vëzër, mirë po, për mështëm e ka pas edhe djallin e Bubekrit, e Bubekrit e ka pas edhe djallin e vetë edhe një tjetër. Djallin e Bubekrit ditëm e ka ndihmu, do më thonë ushqimin e ka dërgu në shpel, ndërsa natën ka flet Mekë dhe i ka ndëgju muhabetet, bisedat e mushrikve. Ndërsa i tjetëri që e ka ndihmu, si e ka ndihmu për mështëm, ai dhënë
edhe devet edhe lop nëse ka pas ndo një ka ka ec Abdullahu djali e Bubekrit për me shku të shpella ki ati mbrapa ka kalu me devet dhe dhen që mi hup tragjet e Abdullahu që mos hetohet sepse mushrik të Mekës kanë qenë pregatitur tash kur jemi duke fol për shembull musliman dhe jo musliman pse janë jo musliman ata pse janë mushrik mos me dëni që ato s'kan dit ja, ja, kitë punti kan dit sa që e Busufjani për shembull E ka hetu se kanë me e bloku karavanin para se me fillu lufta e Bedrit në përmjet devës edhe në përmjet nevojës që e ka bo devja. A e kuptoni tash në me thonë shfarë menqurije? Se e di se shfarë ushtimi hanë kafshët Mekke edhe shfarë ushtimi hanë kafshët në Medine. Edhe si pas asaj e ka hetu që ati ka kalu deve dhe me thonë i e pregatitur për me sulmu e Busufjani. Do më thonë, kur të flasim, ne tash mos i poshtërsoni jo me menden, këto, ne mund mi poshtërsu në aspektin fetar, sa ata s'kan qenë, mirë po, asgana po, të menqër po, kanë ditë me shkrujt, kanë ditë me lezu. Do më thonë, pëse kanë qenë Arab, mushrik, po, pëse s'kan pas fej, po, ama, nuk kanë qenë të pashkolluar dhe të humbër, sa që të mendonë të kushabe, se kolla, ja, Për e mështam nuk e ka pas lehtë ma ata. Si një njëri që del prej Mekës, e le vendin e vetë, nuk e ka lehtë, o vlëzër. Du me thonë, s'ka qenë punë e lehtë, sa që ne, e le kujto, pak flenjë, diçka ma mend, diçka ma mend, du me thonë, ne lehtë e kemi, ama për e mështam nuk e ka pas lehtë. Prej, shpelës ka dalë dhe është njësë mirë, po, këtu e ka afru Suraka, Suraka ibni Malik, Se e kanë dëgju, thot, kush e zen Muhammedin 100 deve. Edhe ki kura është afrut e Muhammedin së namë afer, kam të deves kanë hi dhe kanë sharu, devja kanë sharu në zalë, në shkretit. Atër ki thot, o, Muhammed, shpëtom, për e mështam e shpëtom. Mirë po thot, kur qëkësh në Mekke, me përnu për ne. Në me thona e ka planu islamin Suraka, Suraka ibn Malik është bo musliman dhe ku shkon me ka të i thonë, mos pave dhe një shenjë, jo, thot, asë gjanë nuk ka nga kjanë, që hetohet që ka kalu Muhammedi me Ebu Bekrin. Dhe me thonë, e mshef, shenjat dhe e mshef, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Të ndeshë vlezër, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, para se të arinë Medinë, ndalët në vendin e qëtur Kuba, në vitin 622, me 23 shtatorë, mas 13 ditëva, A thash 12-13 është nis 12-13 shtator nëse e majnë një mendatën Për 5 minutëve e përmendo është nis Thash me 23 shtator Arin Kuba Do më thonë 10 dit 3 dit shpelo 7 dit rrug 7 dit rrug prej Meken Medina I ka 450 km Kure kanë dëgju Thot Urve Ibri Suberi Kure në dëgjun Fmit e gratë e bura Se është duke arpe në shtam Të gjithë kanë dalë me e pritë. Mirë po, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njëherë është ndalë Kuba në ditën e hanë të martën të mërkurën të njëjtën. Edhe ka bërë xhamin e parë me emrin Mesjid Kuba. A gjelërë të dinë, ajo Kuba e tash nuk është jashtë Medinës, është mërënda Medinës. Medinja u ka bërë qytet i madhë. Në atë kohë ka qenë 3-4 km jashtë Medinës si lagje, si para lagje. E ka vëndu gurthemelin e gjamis Kuba dhe pastaj nesrit ditën e gjumon është njës prej Kubaje 1 km si ka bo e ka zonë namazin gjumon dhe është nal e ka farë namazin e gjumon për nga meri sallallahu sallam në vendin e quajtur jo të familja Salim ibn Auf dhe sot e kësaj dite shteti e ka ndërtu një gjami edhe që e gjami e ka emrin mes gjithur gjuma gjamia e quajtur gjuma për shkak se për nga sallam Prej Kubas, kër është njësë për Medine, namazit gjëmazit ka zonë të qaj vendi, ku sot, është gjanë, unë e kam shku për vetë, e kam po, mirë po, është e lertë, nuk ka mundësimi që, se shumë vendi janë që kështu, historikisht që përmendë, me janë njësë, me e së atër, ju ikë shumice e namazëve, në gjamine për nga mirë, sallallahu aleyhi sallam. Pas taj njësë, pështëm, kër hinë Medine, dalin krejt, njërzit, mirë po, e kam pregatit një poezi dhe e kanë këndu Talal Bedru Alejna Talal Bedru Alejna min thënijet el wadai
وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير الداعي شو هيك الكندو أقول هانا كاتم ليش هنا دجو شتيب شكون طلع البدر علينا بدر إذن هانس لما ثان أرض هانا ري دريت أرض وبن دريت برنا شليمي أو لما ثان أرض دريتا وس أرض بعمر صلى الله عليه وسلم مير بو كريت مدينيت انصارت مدينس كان داش سسل يا رسول الله هيدت اون هيدت اون هيدت اون تو پرمندت një transmetim se besoj me galishu devën thot ku shkoi devja devja ka shkuar te shtëpia e Ebul Ejub el Ansari radiallahu anhu i cili vorin e ka në Stamboll a gjeni po sultan Ejub xhamisi sultan Ejub xhamisi o Ebul Ejub el Ansari radiallahu anhu kur janë mundu sahabët me shliru Stambolin prin kohën në sahabe janë mundu me shliru Konstantinopolin atëhershëm për nësam thot njëri u shkon pas kafshësh që e ka me veti ose pas vegdes me të cilin ec atë kohë ka qenë përshemëll devja tash është vetura edhe devja është ndalë të shtëpia e Lejubel Ansariut edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ndalë të shtëpia e Lejubel Ansariut pastaj pas kësaj bën hijret gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me emrin Saude pastaj dy vajzat e pejgamberit sallam Fatimia dhe Ummu Kulthumi pastaj Usame ibn Zejdi ai që i ka bën ismet pejgamberit alaihi wasallam Ummu Ejmen pastaj më vonë ban Abdullah ibn Ebi Bekr djali e Abu Bekrit radhiyallahu anhu Mirë po me këtë ka qenë edhe Aisha, e ka marrë edhe gruën e për nështam Aishën, ndërsa Zejnebja dhe Ebul Abasi, Zejnebja, vajzja për nështam ka ngele edhe një vjetë më vanë. Dhe më thonë për nështam ka bojnë gjret, atë familjes vetë nuk i ka marrë me vetë. Ato ko pas kohë të gjithë muslimanët kanë bojnë gjret. Sa që edhe muslimanët që banën gjret prej Mekës në Abisini, në Etiopi, edhe ata kur vendosën musliman Medine dhe ata prej Etiopie erdhën në krije me Gjafer ibn Ebi Talibin radiallahu anhu në Medine. Kjo është ajo që ka të boj me hijretin e lusim Allahu ndilëshanu që në mbroje nga hijreti i palogjikshëm që e bëjmë nësi si shqiptar në krejt vendet mirë po nuk ka logjik që e hijret mirë po nëse Allahu e ka shkrujt me po hijret nëse në obligohet hijretri, hijretin atëre kemi fars. Ama sot e kësaj dite, nuk e kemi fars hijretin. Por fars e kemi me nejt, me imbroj trojet tona, vatra tona, shtëpit tona, familje tona. E qaj që ban hijret, a i ban ose për të martu, ose për mi fitu pare. Ama fetarisht, nuk pi uj hijret. Nuk ka hijret fetar. Nuk ka hijret me shpëtu fejt. Që gjamia sa të du shki këtu. Prej ku vendit ku ki, dhëtë gjamia hik me një vend që s'ki gjamia. Well, as kam këhe fali gjimon. Për i patë gjamia, ti nuk i dashti gjamia, ti dashti eurot. Edhe as euro, as kur të vejlas, bini një bici i këllë meret i kun. Po gjë se në marë, vedheve të i kun. Stak for Allah, si jam pak me lujt, se nuk ban edhe me te prundë njëherë. As një bici i këllë se në mjë, dhëtë kam bon hijgjeret. Po pëse bon hijgjeret? Hijgjeretit të ndërshën vëzër, tash nuk është i leju. Nuk është e liu me hijret, as kush nuk gëzon me thonë unë ku bo hijret për hirë të Allahut, për fej, jo. Hijret mund është mu bon për hirë, për hatër të grujës, po, që nuk o haram, edhe mund është me bo hijret për me fitu pasuri, që nuk o haram. Ama me thonë kam bo hijret unë për me embrojt fejnë, jo. Fejën e embron në shtubin të anë dhe nëse do. E nëse nuk do, kur kun se në embron fejnë. Për atë shkak, unë do është asimësim me adhan vejzë dhe juve, prej hijretit ka dobi, inshallah Allahu, këta dobi që i përmendëm, na ma të mundshme që ti mbaj mend dhe ti përvecoj dhe ndonjëherë në qëfëse vjen koha ti që mend e kulli kauli hadha wa stakfirullahi li wa lekum wa lisa i li muslimin e min kulli dhem wa stakfiru innehu hu el gafuru rahim në fars ogja kur kush i ka shujta se Makedonis bëja ka shujta Hoxhi më fajl. Hoxhi më fajl. A ke shkruti? Se në lexoj, valla.
Hijrejti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është i përkufizuar vetëm për ato apo edhe për muslimanët deri në ditën e Kiametit dhe si janë rregullat e hijrejtit kur juën bërë hijret. E përmendon hijrejti, hijrejti është i lejuar çfarë do kohë. Për shembull ta Siri ka luftë dhe hijrejtin e kanë farz ato luftë, nuk ka e atë bëj hijret, duhet të bëj hijret, duhet të shpërngul për vendin. Ama hijret ka që është i përkohshëm dhe i përhershëm. Po tash për shembull pse më shku hijret me bot për hershëm? Unë shkoj baj hijret, shpërngullëm dikun 3 vjet, 5 vjet, aspekti financiar, forcoj dhe kthehem në shtëpinë time. Ama pe jam sam ka bon hijret të për hershëm. Bile kur është kthi ka shiru Mekën, ka ra dhe e ka marrë dhevin, e ka puth tokën. Thotoj Mekë, u o vallaj së qatar për këtu, pa ma bon borç me dalë, ma bon farç me dalë. Edhe neve, du me thonë në luft si këm shë piqevi shkina. Ama dy njerë të bëndë obligative i që obligim bëndë i zreti, pa tjetër. Ama ne sot si kina obligim. Inshallah Allah nuk në banë të mund që me bëndë i zret. Edhe me mu shpërën ku, ku me shku? San Francisco. Qëka kime bëndë tje? Qëka kime bëndë? Asë francesë, asë amerikanës janë ati. Plus edhe të shqiptarë, gjonë veti, ku ta përzi, shqip, anglisht, frangisht, qullë banë. Ku kime shku? Hajtë, ku? A ka dhe një vend që ti mundesh me shmu knasë? Unë kam qenë në Evropë për vetë, valla, unë e s'mund që me jetu ati. Ati e semafora, po, trotuara, kera, shumë heshëm, a? Bile shkon të semafori, trap dukmën, qelet për njerin me hecë. E disë nëse e ki ku që e prejkë një dukmën di dëngë, edhe qelet ti kalon. Po, ketë në regullë, fej jo. Fej nuk ka atje, respekt nuk ka, moral nuk ka. Do me thonë tash të adishti, hijretin po, pare ki, semaforat heshëm ki, zglatat ngoja po, vetura, Mercedesa, BMW, sa të dush, ama familjen atje se në runë të adishti. Illa men rahim Allah, përvec se ato mo që janë shumë përpikt. Se ne pa i shofmi, di të e kini po tash, full, a? Full, shumica e të ujva, e donë. A i diktojnë e mjot shqiptarë që janë jashtë? A i diktojnë e jo? Thujnë e po? Këtë diktojnë shqiptarë ka. Se shqiptari bëja është divan, në tonë të në shkup ka një e mojnë, mashtët. Ato që janë të kapërcime, atje, di. Edhe shqiptarë ka të motra tona hetohen, po, hetohen veshë, s'ka i natë, s'o mare. Ato që janë muslimanka, janë edhe atje dhe këtu. Ato që janë të dalta për fejtë dhe për kombit, hetohen. Ka të ne që plume, me gra që plume, ama kanë regullë. Ama ato kur vinë, unë se di që ka dunë me të regu. Ta është nuk kam duke folë për krejtë që janë jashtë. Ama shumica, këla bo hijret, për çka ki bo hijret? Pa pare po, pa fej po, pa kom po, gjuhon as Gjermanisa, Shqip. E çka bone? I more, o vallohi ti, bëndo, kërko falje se gjenemi nuk t'ik. Për babën am duke folë që i ka që fëmijë dhe i ka lanë ati. Selamu alaikum, sa lloj durimi, a ka durim prej zori si në Kosovë? A është kështu? Këtë ka gjimë fajinë, unë ka gjimë rasimi. Se më duke që njënë një pyëtje e ban, njënë një bënë falë, ja? Që kënëjna po këthejna? A ka prej zori si në Kosovë? Shfarë zori në Kosovë? Kosovë, ma kollaj si në Kosovë, s'ka. Tu ne të shpia të thonë hec, se kryetari shtetit t'i e. Ku ki pa është të punë? Vëq Kosovë, okay, s'ka të dërgumë. Tu fletë, thonë sabat dam, letërën, ajte se kryetarë. Qeve, tre lojtë sabrit, ja. Sabër, kur ban njeri ju sabër në ta atullah. Do me thonë, duke e respektu Allahun, namazën, zekjate, ka nevoj për sabër njeri ju. Në taravin, 23 qasën i falë, që i dridhët s'ka sabër. Po, du të me pas sabër, mi falë 23 qasën. Sabër du të me pas kur të afrohet harami. Më ban sabër, ti nuk e ban. Zinaja, kamata, vjedhja, rena, gibeti. Edhe sabër në kader, në saktim. Kure cakton Allahu dëleshanu vdekjen, fatkecid, në dhimten, atër dush me bon sabër. E, a ka durim prej zori si në, vala si në Kosovë, më gusë, i që di. Qëtë qëto janë atës, do të sinë i në fars, o që kur këndon, a ka drejt gjemati me, se në lezej. Se ki ka shkujta Maqedoni, Shqipë, se në lezej. Allahu shpërblef, selamu alaikum.